Vrasja e Ilirit Donatemajt ka bërë bujë të madhe në Kosovë dhe jashtë saj. Njihet si një ndër vrasjet më të rënda të dekadës së fundit, si shkak të rrethanave në të cilët është shkruar. Deri më tani janë dëgjuar dhe rrëfyer histori të ndryshme rreth Liridonës, bashkëshortit të saj Naimit, i cili ka pranuar se ka qenë iniciuesi për të vrarë Liridonën dhe nga familjet e të dyve. Veprimtari shqiptar që jeton në Gjermani, Idris Zeqiraj, në një bashkëpjesë dim, ka folur rreth historisë së familjes Liridona Demajt. Zeqiraj tregon pak histori për origjinën e nënës, zyra fete të Liridonës. Origjina familjare e zyra fete a Demajt, nëna Liridonës, vjen nga familja Meshi nga Kusuri i Hasit, e radisur nga Shqipëria në Kosovë në vitet 50. Kjo familje fillimisht u vendos në Podujev dhe që andej u bart në fshatin Lubovsht, për të vendosur më vonë në banjë të Istogut. Nga njëmë e familjen e ngusht, njërin nga djemë të plakut Hysen Meshi dhe tre djemë të tjerë në vendbanimet për rreth. Familje e shkolluar dhe u punësuan, kryesisht në arsim, përfshirë dhe vajzat. Familja Meshi, e mbetur në Shqipëri me dajallat e tyre të fisit Paçi, u goditën rënd nga regjimi i Enver Hoxhës. Një ekzekutuar me plumb zyrtar, një i varur dhe 150 vjet burg të vuajtura. Në vitet 70 dhe 80, kemi vuajtur në burgun e Borrelit me njërin nga antarët e familjes së martirizuar Meshi, Rëfenahi. Tutje, Zeqiraj tregon se në luftën e Kosovës, dy djemtë e familjes Meshi, Bashkimi dhe Afrimi, në Lubovsht të Istogut në përleshje ballore me policinë serbe, ranë të shmorë. Zeqiraj deklaroi se ka ngushëlluar familjen e Liridonës, tashmë jo Murseli, por vetëm Ademaj. Në mbrëmjen e asaj dite më telefonoi Leonardi, vëllai i Liridonës. Kemi kërkuar nga prokuroria zhvarrimin e Liridonës në varrezat tona, më tha ai. Ishim në një mendje që vendin e hakmarrjes ta zë drejtësia me besimin e një trajtimi korrekt ligjor. Zeqiraj thotë se çështja e dy fëmijëve të Liridonës është një breng që breng për gjyshit Ademaj, pasi atyre në prokudesje lehtëson dhimbjen, sikur ta kenë gjysmë Liridonën në familjen e tyre.